Mirë, do ndalemi tek një tjetër problematik, një tjetër çështje që po ashtu nuk është rast i parë që ndodh në Shqipëri dhe në qytetet tona. Do të shkojmë në Shijak. Plerat në këtë qytet kanë mbuluar të gjithë rrugët. Kazanet e mbeturinave janë plot, duke krijuar një situatë teje të rëndë mjedisore në këtë qytet, ndërkaq që grumbujve me mbetje në periferi të qytetit u është vënë zjarri. Është kolegu Leonida Musa, me të cilën do të kemi një lidhje drejtpërdrejt për të mësuar në fakt se çfarë po ndodh në qytetin e Shijakut dhe pse kjo situatë ka degraduar deri në këtë pikë. Leonida, të përshëndes, linja për ty. Papiona, të përshëndes edhe unë nga qyteti i vogël i Shijakut, aty ku prej 2-3 ditësh është krijuar një situatë problematike për sa i përket pastrimit të qytetit, për shkak se pak ditë më parë dhe konkretisht me datën 18 bashkia Shijakut dhe Latpillit të Sharrës i ka përfunduar kontrata që ata kishin për evadimin e mbetjeve nga qyteti në drejtim të impiantit të përpunimit dhe për këtë arsye qyteti prej 2 ditësh nuk është pastruar për shkak se nuk kanë ku të shkojnë në mbetjet. Për më tepër detaje dhe pse ka ardhur kjo problematika, apo se si do zgjidhet, un kam këtu kryetarin e bashkisë së Shijakut, zotin Anton Arbana, i cili do ta shpjegoj me detaje se pse kemi mbërritur pikërisht në këtë situatë dhe kur do të marrë fund kjo situatë problematike, e cila është një situatë ku bëhet fjalë për mjedisin dhe gjithmonë kur bëhet fjalë për mjedisin kemi ndjeshmëri të jashtëzakonshme në si qytetar apo edhe si grupe interesi. Zoti Arbana, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni këtu pranë me, do të thotë se është një ditë ashtu, një ditë pushimi ju do të jeni sot në punë dhe dua të pyes konkretisht, jemi në një situatë le të themi në kufit alarmante për sa i përket situatës së mbetjes. Qyteti prej 2 ditësh nuk është pastruar dhe duke marrë parasysh edhe faktin që jemi në temperatura të larta, krijohet vetvetiu një situatë problematike. Na thoni diçka më tepër. Tërëm do të nis nga kjo gjë e parë, ne jemi çdo ditë në punë, nga dita hënë deri në të hënë, pra edhe ditë shtunë edhe ditë jele, nga dita e parë në stërmetit, ashtu sikur se jemi zotuar, që deri në momentin e fundit që qytetarët do hyjnë në banesat e tyre të reja për shkak të tërmetit, ne do të jemi në punë. E megjithatë, të dalim për tek qëllimit cilët po intervistohemi. Prej 2 ditësh në bashkinë e Shijakut ka mbaruar një akt marrëveshje që ka qenë me Landfillin e Sharrës, ka qenë një marrëveshje falas, depozitimi i mbetjeve që gjenerohen nga bashkia e Shijakut do të shkonin në Landfillin e Sharrës, dhe ashtu kanë bërë, kanë shkuar atje, kanë shkuar falas. Me datë 17 duke gdhirë data 18, kjo marrëveshje përfundoi. Jemi në ditën e shtunë dhe ditën e diel, ne kemi marrë një vendim të këshillit bashkiak bazuar nga një studim fizibiliteti. Presim miratimin e prefektit dhe kemi çuar ditën e hetë. Presim miratimin e prefektit, besoj ditën e hënë në mëngjes do të jetë gati për të vazhduar më vonë në lidhjen e një kontrate sipas një studimi fizibiliteti, një kontratë e cila do të zgjas për pak kohë derisa presim një VKM nga Ministria e Financës që të na subvencionojë për disa vite portën hyrëse që janë në landfillet. Pra pak a shumë po luhet i njëjti skenar si me qytetin e Durrësit dhe të Krujës apo jo? Nuk di të them se çfarë skenari referohen, unë flas për bashkinë e Shijakut. Skenari zyrtar kam fjalë, nuk e kisha fjalë. Bashkia e Shijakut ka bërë pastrimin e qytetit, pra ka një operator ekonomik. Ju e përballoni dot me buxhetin e bashkisë së Shijakut për të evaduar mbetjet, për të pastruar qytetin, për të evaduar mbetjet drejt Latpillit të Sharrës. Ne jo pa qëllim çdo vit lem fondin rezerv për 4% dhe ne do të vazhdojmë ta prekim këtë fond emergjent për 4% dhe do të vazhdojmë të depozitojmë mbetjet në landfillet përkatëse sipas studimit fizibilitetit aty ku kosto është më e vogël deri në ato momente që ne kemi buxhetin e mjaftueshëm. Pra nuk di të them nëse buxheti jon do të jetë për një vit, për 2 apo për 3, por aq kohë sa kemi një buxhet për 4% për fondin e emergjencës, ne këtë do ta përdorim. Nga ana tjetër, paralelisht jemi në korrespondencë të vazhdueshme me Ministrinë e Financave dhe me organet e tjera lizbatuese për të na subvencionuar në një kohë më të gjatë, afatgjatë, portën hyrëse në landfillet përkatëse. Ndërkohë në ishin landfill, mund nuk ta quaj landfill, por vend grumbullimin e mbetjeve këtu në Shijak, mbetjet po digjen në terren të hapur, kjo është disi shqetësues apo jo? Çfarë masash keni marrë juve? Unë e ndoqa, dhe me thënë, nga disa media një gjëtë tjilë, nuk ka asë një landfill në qytetin e Shijakut. Vend grumbullim mbetjesh? As vend grumbullim mbetjesh në djenin time, janë disa kontenjera, apo disa mbetje që gjenerohen
madje ndoshta dhe intervistën e disa banorëve që thonë nuk e din se nga na vin, ndoshta na vin nga njësitë të tjera që kemi për rreth. Është një vend i abandonuar, larg qendrës dhe qytetit, larg shtëpive të banuara, pra mbi 5-6-700 metra. Por megjithatë prap nuk është e lejushme, policia bashkiake po bën çështë mundur që personit që i ka hedhur, po edhe që i kanë vënë zjarrin, është në kërkim të tyre. Kemi marrë disa informacione që disa banor aty afër kanë bërë djegin e tyre. Megjithatë, deri javën e ardhshme, ditët e parë të javës në vazhdim, ne do të gjejmë zgjidhje me landfillin e Sharrës, meqenëse është më afër bashkisë së Shjakut. Zotë Arbana, kam edhe një pyetje të fundit, pastaj do presi dhe kolegen nëse ka jo diçka më tepër nga studio. Do të pyesë me që se jemi në Shjak për çështjen e rindërtimit. Çfarë faze jemi? Çështja e rindërtimit në qytetin e Shjakut vazhdon të hes me ritme të kënaqshme. Punohet me dy turne, po të shikoni, kemi edhe këtu mbrapa nesh pallatet që po ngrihen nga dita në ditë. Shumica prej tyre kanë arritur përfundime si karabina, ka vazhduar dhe muratura, ashtu sikurse jemi zotuar brenda vitit. Pjesa më e madhe e qytetarëve që jetojnë nëpër pallate do të jenë të përfunduar, siç kemi bërë dhe me baneset individuale, të cilat i kemi përfunduar. Meqenëse Fabiola, Leonida, unë të falenderoj. Nuk e di se ke diçka nga studio. Në fakt, të gjitha pyetjet u zëruan prej teje. Falenderoj për këtë intervistë që realizove me kryetarin e bashkisë së Shijakut, Elton Arbana, sa i përket çështjeve të mbeturinave që kanë pushtuar rrugët e qytetit.